Ata vuajtën për më shumë se gjysmë brezi, gati për një brez të tërë. Si vazhduan të rezistonin? Dhe përse vazhduan që të rezistonin banorët e Krujës? Këto pyetje në rikthejnë tek çështja bazë e shpresës, te çështja e frymëzimit dhe te çështja e udhëheqjes. Dhe duhet një udhëheqës i madh për ta frymëzuar popullin, për të frymëzuar njerëzit që ta ndjekin. Për ta frymëzuar popullin, për të frymëzuar njerëzit që ta ndjekin. Për ta frymëzuar popullin, për të frymëzuar njerëzit që ta ndjekin. Dhe në përkthimin në gjuhën shqipe do të ishte kokfort, megjithse nuk duan përgjithësuar mentalitetet. Pra pas gjithë këtyre përpjekjeve që dhe duhet një udhëheqës i madh për ta frymëzuar popullin, për të frymëzuar njerëzit që ta ndjekin. Për ta frymëzuar popullin, për të frymëzuar njerëzit që ta ndjekin. Ushtria e madhe shpërtheu si or tek gjigant mi vend, duke mbuluar tokën me zjarr dhe gjak. Në qershor, sultani rrethoi Krujën. Garnizoni prej 4400 vetash ishte nën komandën e besnikut Tanushtopia. I vendosur në malet aty pranë, Skënderbeu do ta godiste dhe ngacmonte ushtrinë rrethuese. Gjatë dy muajve të ardhshëm, tingujt e topave të mëdhej i e huan në shpatet e maleve, si dhe ulërimat e mira ushtarve që sulmonin dhe me zhurmat e tyre mbushtin ajrin e that me plurë.